إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Gjithë falënderimet dhe lavdërimet I takojnë Allahut xhalla xhelaluhu, salavatet dhe selamet ja përcjellin profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, jetojmë në një kohë e cila është e mbushur me sprova dhe me fitne, në një kohë ku në të cilën me të vërtetë se sprovat janë edhe tundimet aq të shumta dhe aq janë të lloj-llojshme, derisa është bërë e lehtë rënja në mëkate dhe janë bërë të lehta shkaqet të cilët janë të disponueshme për të rënë në mëkat, derisa njeriu I gjen ato në shtëpinë e tij, I gjen në xhepin e tij, I gjen në rrugën e tij, para syve të tij, ashtu që është bërë e vështirë që për të qëndruar I përqëndrueshëm dhe I durueshëm e mos të bjenë në mëkat, me të vërtetë se duhet që ai të vetë lufton shumë me vetveten e tij, e të ketë një përpjekje të madhe të tij, e të ketë shumë durim të madh dhe frikë dhe të ketë një sinqeritet të madh me Allahun xhelle xhelaluhu për të mbrojtur e për mos me ra në këto fitne, në këto të ndime deri në mëkat dhe në ato e cila është më e irituar. E mu për ato vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na lajmëroi dhe na tregoi se ai I cili do të përpjeket të ruan vetveten e tij, ai I cili do të ketë durim të madh për mos me ra në mëkatin e tij, ai një ditë do të shpërblehet te krijuesi I tij, që do ta strehon Allahu xhelle xhelaluhu në hijen e arshit të tij në ditën ku nuk ka hije përpas hijes së tij. Dhe pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi o vëllezër për rrugët e shpëtimit, cila është ajo valvula e sigurisë dhe ajo mbrojtja e njeriu dhe robit, të cilën e ruan nga rënja e tij në këtë fitnë dhe në këtë mëkat. Për të pestin kur tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Tha I burri I pesti I cili do strehohet në hijen e arshit të Allahut xhelle xhelaluhu, tha do të jetë ai njeri të cilën e fton dhe e thërret një grua me pozitë dhe e bukur e me pasuri, kur ta thërret ato për në të keqe, tha atëherë ky nuk mbrohet me diç tjetër vetëm se me ato e cila është valvula e sigurisë, e ajo është friga e Allahut xhelle xhelaluhu dhe thot inni akhafu Allah, un kam frikë Allahun xhelle xhelaluhu. Pra besimi në Allahun xhelle xhelaluhu dhe friga e Allahut xhelle xhelaluhu, o vëllezër, është mbrojtja më e madhe dhe siguria më e madhe e çdo njeriu që ai mos të bjen në këto tundime, në këto fitne të cilat I ceku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe se Allahu xhelle xhelaluhu në Kur'an tha: "Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa
fa innal jannata hiya al-ma'wa. Sa ju përket atyre të cilët kanë frikë qëndrimin para Zotit të tij dhe ndalon vetveten e tij, nefsin e tij nga pasioni, nga epshi, tha le ta din se xheneti është vend strehimi i tij. Dhe Allahu xhelle xhelaluhu në Kur'an o vëllezër, na shumë herë e kemi ndëgjuar një sure për të cilën Allahu xhelle xhelaluhu në atë sure na tregon për një njeri, për një durimtar i madh i cili i qëndroi kësaj sprove, por vetëm me këtë rrugë dhe me këtë mjet e cila është mjeti më i sigurt që të shpëton në këto sprova dhe në këto tundime. E ai është i ndershmi, biri i të ndershmit, biri i të ndershmit, biri i të ndershmit. Është Jusufi alayhi salam, biri i Jakubit alayhi salam, biri i Ishakut alayhi salam dhe biri i Ibrahimit alayhi salam. Pra një lozë pejgamberëve i cili vjen Jusufi alayhi salam, të cilën Allahu xhelle xhelaluhu e cilësoi o vëllezër në Kur'an këtë durimtar të madh që i dhuroi hikmet dhe dituri, por e pat një sprovë të madhe. Tha Allahu xhelle xhelaluhu, të gjithë e keni ndëgjuar, por neve na intereson thelbi aty ku u sprovua, tha Allahu xhelle xhelaluhu, wa rawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalet hejte lek. Tha Allahu xhelle xhelaluhu, kur e joshi aja e cila në shtëpin e së cilës ishte ky, pa ishte Jusuf alayhis salam në shtëpin e saj, që qëndronte si një rob që e patën marrë për të arritur, mbreti e patë nderuar, udhëheqësi asaj kohe e patë marrur Jusufin alayhis salam. Por ja bashkëshortë e ati ben në sprovë që i përdor të gjitha llojet e sprovës për ta josh Jusufin alayhis salam në shtëpinë e saj kur ai e rriti pjekurinë e tij dhe ishte i ri. E mo pastaj aq shumë që Allahu xhelle xhelaluhu pa dhënë bukuri, derisa bjen në dashuri gruaja e mbretit të vëllezër, dhe pastaj e fton dhe i propozon për të rënë në to. Para mendo Allahu e cilëson në Kur'an, tha, kur ajo e fton dhe e josh në shtëpinë e saj këtë burri i cili qëndronte në to, këtë djalosh, e ky ishte Jusuf alayhis salam, tha wa ghallaqat al-abwab, dhe jam sheli dyert atij. I mbylli dyert dhe të gjitha mënyrat për të rënë në haram vetëm i kishte. Çka e mbrojti Jusufin alayhis salam vëllezër? Derisa kiraetet të cilët janë ardhur në fjalën që i tha kjo grua Jusufit alayhis salam, e para që ka ardhur një shumicë e kirajeteve të cilët janë transmetuar, janë 4 lloj mënyrash të kirajeteve të lexuar të fjala hejte lek. Kur ajo të gjitha shkaqet i përmlodhi për të rënë në haram, ju drejtua Jusufit alayhis salam dhe tha hejte lek, tash është mënyra, unë jam më e përgatitur për ty. Tash e ki shansën këtu. Në kirajetën tjetër të Ibn Kathir tha hitu lek, jam përgatitur, jam e dorëzuar tash për ty. Në kirajet e tjera hite lek të Nafiut, Ibn Dhakwan dhe Abu Jafar, të cilët lexuan hite lek Ibn Hisham, në shumë lloje, pra 4 llojet në një fjalë të cilët kanë ardhur duke shtuar kuptim më shumë o vëllezër të formës dhe mënyrës se si ajo e joshi Jusufin alayhis salam. Por cila ishte përgjigjja, çka e mbrojti Jusufin alayhis salam që mos të bjen në këtë haram? Allahu xhelle xhelaluhu tha, u përgjigj Jusuf alayhis salam duke thonë inni ma'adallah. Tha Jusuf alayhis salam, qala ma'adallah, innahu rabbi ahsana mathwaya. Allahu më ruajt. Tha i zotëria jem që më ka marrur këtu dhe më ka nderuar. Tefsiri, pra komentimet më të përafërta, janë që foli për zotërin që e ka marrur në përgjithësi. Jo për Allahun xhelle xhelaluhu në këtë mënyrë, por në atë zotërin që e ka marrur në përgjithësi në shtëpi. Tha ai më ka ngrit në pozitë, ai u suall mirë me mua dhe më ka nderuar e më ka ruajtur e më ka rritur, e unë të bëj keq dhe ta tradhtoj ato në shtëpinë e tij. Fa innehu la yuflihu zalimu, nuk shpëton asnjëherë zullumçari. Pra Allahu xhelle xhelaluhu e mbrojti Jusufin alayhis salam o vëllezër me këtë valvulën e sigurisë, e ajo është friga e Allahu xhelle xhelaluhu, se nuk pat diç tjetër mo aty se çka ta mbron. Të gjitha mënyrat i kishte për të rënë në këtë mëkat. E por atë derisa
bën dua dhe e zgjedh burgun Jusuf a.s. që mos provohet me fitnën e rrezikshme të grave. Derisa kur ato u të buan që ta bëjnë atë fitnë dhe e dinin ngjarjen, por qëllimi të ajeti kur ju lut Allahu xhelle xhelalu që mos të bënë në fitnën e grave, tha rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. O Zot, burgi është më i dashur për mua se sa atë që ato më therrasin unë që të bëj me to. Wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum min al-jahilin. Nëse nuk më largon intrigat e tyre, unë mund të anoj dhe të bi në mëkat me to, të bohem nga ignorantit. Por kjo ishte zgjedhja, o vëllezër, e cila e zgjodhi pejgamberi i ndershëm i Allahut Jusuf a.s. që Allahu e la shembull për gjithë ne, që na në këto fitnë dhe në këto të ndime ta marrim këtë e cila është motoja më e sigurt dhe është siguria më e madhe, të thuash unë kam frikë Allahun xhelle xhelaluhu wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum. Alhamdulillahi al-ali al-a'la wa salatu wa salamu ala an-nabi al-mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa qatafa wa ba'd. Të nderuar vëllezër, Ibn Qayyim rahimahullah i ceku disa faktorë të cilët u tubuan te Jusufi alayhis salam, të cilët nuk u tubuan te asnjë tjetër. Dhe se tha se ishte djalosh i ri, që te i riu epshi është shumë më i fortë se sa te ai i cili është më i vjetër. Dhe se ai ishte i pamartuar, tha dhe te ai padyshim se metoda dhe mënyra për të rënë në haram, tha ishte shumë më e fuqishme. Gjithashtu tha ishte në gurbet, ishte jashtë vendit të vet, tha kjo që e ban një shumicë që të binë në haram dhe në zina, në imoralitet, kur ato nuk janë në vendin e vet, kur ato janë në gurbet, kur ato janë larg vendit të tij dhe vatanit të tij, larg familjes së tij. Se vendi qëndrimi në vendin tënd të ruan, tha, dhe të bish në haram, të bën nga ata të cilët ki turp që mos të tërprohesh në sytë e familjes tënde, ke turp që mos të tërprohesh në vatanin, në vendin tënd dhe në rrethin tënd. Po kur jenë në largësi dhe kur jenë në gurbet, tha shumë ma leh ai i përgjigjet haramit dhe bjen në mëkat, për shkak se e llogarit veten se nuk e shef atje kurkush. Dhe gjithashtu tha, ajo e cila e bonte që të jetë më lehtë për të rënë në haram Jusufin a.s. se ishte rob, nuk ishte i lirë, edhe me ra nuk e mirshin shumë në llogari, por ky ishte ai i cili qëndroi ballë kësaj fitnë o vëllezër, duke thonë se un kam frikë Allahun xhelle xhelaluhu. Dhe mënyra e cila u ftua ky për të rënë në haram, tha ishte ajo e cila e ftoi, ishte me të vërtet grua me pasuri, me pozitë të lartë, me post të lartë dhe e bukur, e fton për të bërë haram. Dhe se kjo ishte shkaku që më shumë ti mund t'i përgjigjet një djalosh i ri për të rënë në haram. Dhe ishin të gjitha ato të cilët të buan, derisa tha Ibn Qayyim rahimahullahu vëllezër, le të jetë një shembull për ne. Historia e Jusufit dhe sa më ndodhia që ka ndodhur veçantë kjo, që tha Ibn Qayyim rahimahullahu, tha aq shumë rënë provat të cilat ishin këto faktor që u të buan te Jusufi dhe të asnjë tjetër, saqë nëse do t'i ndodhte dikujt tjetër, tha shumë vështirë do t'ishte gjendja e tij. Problem që të i pengon dhe të ndalohet që të bjen në këtë haram, sikur të kishte ndodhur dikuja jashtë Jusufit alayhis salam. Pra të lutim Allahun xhelle xhelalu që Allahu të na ruan nga këto fitnë dhe nga këto të ndime, të ruan rinin ton, të pastron zemrën ton. Allahu xhelle xhelaluhu të na dhuron dëlirësi dhe të na dhuron moral të lartë e të mirë, e të pastër, e të na drejton rrugës së tij. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa aqimus salat.